Dua që të uroj nga zemra çdo demokrate dhe demokrat të 14 degve të Partisë Demokratike që firmosin sot me votën e tyre kryetarin e ardhshëm të degës Partisë Demokratike dhe një herazi fundin e kryetarokracis dhe presidentokracis, presidentokracis në Partinë Demokratike, vendimarrjen me votën e lirë të antarve të kësaj partie. Kjo është një arritje historike e panjohur kur më parë në historinë e Shqipërisë. Ky është procesi më demokratik i cili do të qëndrojë gjithnjë në themelet e rithemelimit të Partisë Demokratike si një forcë fuqishme konservatore. Por theksoj këtu gjithashtu se këto demokratë dhe demokrat firmosin sot me votën e tyre opozitën e vërtet shqiptare. Kusht i të gjitha kushteve për një shoqëri të lirë. Dhe ky është një augur i bardh, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për mbar shoqërinë shqiptare. Vetëm një opozit e vërtet mund të qëndroj për balë një narkoshteti dhe një diktaturë të çfarë do llojit të bazuar në drogën apo ideologjinë. Vetëm një opozit e vërtet ka të gjitha shanset dhe mundësit për të ngjitur Partinë Demokratike për të ashtruar atë në forcë politike fitimtare. Ndaj dhe njëherë urimet më të përzemërta për të gjithë demokratët dhe demokratët që votuar javën e kaluar dhe votojnë këtë javë për kryetart e degëve të Partisë Demokratike. Faleminderit. Si ndjeheni që votoni sot në Selim Blu, ndërkohë që në zgjedhjet e fundit ku keni votuar ka qenë një ambient lokal për referendumin? Ka një dëshmi kjo, ka një signifikancë. Asgjë nuk mund të pengoj Partinë Demokratike në rrugën e saj si forcë politike e vërtet opozitare. Dhe kjo, ky zhvillim i sotëm dëshmon më së miri këtë. Zoti Berisha, i duani një vendimarrje nga apeli që rrëzon zgjidhjet që po organizoni apo ashtu mund të... Asgjë, ky është një revolucion, ju garantoj unë ju. Ju keni pa këto kohë një lloj rënje të valës, por që në vërtet nuk ka qenë rënje, ka qenë një angazhim total i këtyre burrave, grave dhe kudo që janë në procesin zgjedhor të Partisë Demokratike. Por këta sot janë në këmbë dhe t'jeni sigurt, marshin e tyre të lirisë nuk ka dhe nuk mund të ketë forcë që do t'a ndalë. Për sa i përket standardit, një gjykatëse vendosi dje të shkruaj ligjin e shtetit në një akt që te i kalon i jashtë çdo imagjinat, në një presion të tmerrshëm ndaj të cilit një njeri që ka minimumin e minimumit karakterit nuk i lejon vetës akte të tilla, jam i binur se asgjë dhe asnjë vendim, për arsye se kjo është
e qartë si drita e diellit. Është po kjo gjykatëse që nuk ka pranuar ankesën tonë se ne ishim duke vlerësuar më parë se ne nuk ishim parë. Por tani ajo shpalli palë atë që në absolute nuk ishte parë. Shkrou ligjin në, mendoj unë, në aktin më të shëmtuar të së pari të civisë së saj, por jo vetëm të civisë së saj, të shumë është pak më komplekse, sidoqoftë ky revolucion nuk ndalet nga asgjë. Dhe ambasadori Akim konfirmoi zoti Berisha që ka ndërhyer në procesin gjyqësor në sistemin e drejtësisë për këtë rast. Nuk besoj se ka patur një shkelje më të rëndë mbi vlerat, mbi të cilat, vlerat e lirisë mbi të cilat qëndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e lira. Nuk besoj kur se ky është një orientim, është një parim i vendit saj të madh të lirisë. Ky është një akt individual për të cilin ne në absolute do të informojmë me hollësi autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Faleminderit.